Elinda, ne pam pak edhe fotot e tua teksa ke nisur edhe ushtrimin e profesionit dhe karrierës tënde dhe teksa shef fotot me thënë të drejtën, do ishte e vështirë të imagjinosh se si mundet një vajzë të imët, simpatike që zgjedh të bëhet truproj, të bëhet bodyguard, të futet në ushtri. E kujton atë momentin e parë kur e ke nisur, si ka qenë për ty? Po, unë si e vogël kam qenë pak problem. Edhe në atë kohë isha në shkollë në Amerikë dhe im kon organizatore demonstratave që u bëshin në Washington DC në atë kohë. Edhe kur ka ndodhur demonstrata në New York, aty të Kombet të Bashkuara, kam qenë me vllajin, mamin krejt axhallart, që ishin ashtu përpara edhe ka ardhur lajmi se kështu më shkon luftë. Unë im kohën aty në bin me një flamur edhe e kom këshu vlau në kom pas poshtë pikrisht Elvirin, Murishin. Edhe i kom thonë dhe me këmë krya, shkojmë, a ka po po. Edhe jena në nënshkru dët, po për fat ato e thanë jo, shko ku që ishte atje me profesion të nashim, thanë mu jo, tha se ti e shumë e rej, i ki vetëm, sa vjet i ki, unë e pata fakt gënjë, i thashtë, 18, po i kisha vetëm 16, disa kanë marrë vesh. Nga të gënjeshtra dhe bardha që mendon se nuk prishin punë. Edhe tana pia tyshit, kur e kanë marrë vesh tek në aeroport që i kom 16 vjetë, po s'ka pas kur që më këthen, edhe ushtri me thona jo konë ushtri e pa regullt, nuk konë ushtri e regullt, më një fandru Shqipnin, ata në kanë trajnu se pas krismën e që thojnë automatikut ose diçka tjetër nuk e kom një me parë, po krejt ata në i kanë mësu edhe kështu. I mësove të gjitha. Opo. Dhe pastaj ishe pjesë e gjithçka e ndodhi dhe e ke përjetuar në vit të parë çdo gjë. Sa e vështirë ishte edhe për familjen tënde që ti të ishe në ushtri edhe të shkoje në luftë. Në atë kohë babin unë e kisha në luftë, se babi ka qenë qysh në 98-ën, ka qenë komandant zonën e Rrugoves, se na priardhën e kena pi Rrugoves, jena malësor me një fjalë. Edhe unë i tregoj vetëm babi, të thëmë kështu, thot, po babi, thot, po mirë, thot, nësë të ka mush me anja, nësë të marrin, se je shumë e re, hajde. Mami nuk ka ditë, motra ka ditë, edhe ky vllaj bokseri, se jam shumë e lidhë me to, i kom thonë kështu, thot, okej, thot, veç nësë shkon, thot, mos na koret. Tha, ose më kry lufta, thot, më këthy, nësë shkon, më këthy, mos të nëseq. E pak shtirë, për mami ka qenë, se kom pas mamin pak smut, edhe... Po e ka përbalu edhe ajo, të nashe gjithë shka në regu.